I rënë në kryet e detyrës një vit më parë, komisar Musa Skura është vlerësuar këtë të premte me titullin qytetar nderi. Tre njësi vendore në rrethin e matit i kanë dorëzuar titujt familjarëve të tij në një ceremoni të organizuar në nder të dëshmorit Adheut. Vlerësimi që është bërë komisar Musa Skurës për drejtuesit më të lartë të policisë dëshmon mbështetjen e gjithëve ndaj forcave të rendit. Musa Skura ishte shefi krimeve të hapura pranë komisariatit të policisë MAT. Ai humbi jetën më 13 janar të vitit kaluar gjatë një operacioni në rrugën nacionale Burrell Klos, për kapjen e një grupi kriminal që merrej me trafikimin e armëve dhe municioneve luftarake.